pasha Zotin, kam ju dal edhe halal edhe harami. Andaj, rrit një fmit me halal. Ruju një prej haramit. Tut ju një Zotit, bo një fisnik, bo një bujar, bo një burra, qka sa e jotja mas ja marë tjetrit, edhe nëse nuk e dejaj. Edhe nëse sën të marrë veshaj. Ata që punojnë në gjitha zanatit me bizneset saktume, ka njeri, i ke bo marveshje, pasaj i ka ra pishman, po do në diqka ma lirë, pa i nuk përdi që kjo qmimi është ma i lirë. Mësë shuji ti me thonë, se murë vesh, ka ble një kilogram speca, pasaj po do me në ru, ato bëjnë një jaru, këta, kjo mali tjetër bënë 10 cent, këtheja qatë 20 cent që nëse nuk bosh qërak, ose një pjesë e ka ndrut makinës, ose një, pa marë pasysh, këtheja një njerëzve hakin e vetë, mësë merë një haram. Pasha Zotin, kam ju dalë edhe halal edhe harami. Andaj, rrit një fmit me halal. E mos lejoni që me i rrit me haram, pastaj në ditë kiametit mu bo argument kundër juve, vlat të juj, me thonë, baba, më rriti me haram. Allah në alëzot në rrugën e drejt. Allah mas sotit në abat për atyre që jemi të knaqen me risku në Zotit, edhe e lypim veç me halal. O Zot, në ban faqe barë në dunjo dhe në akhiretë.